Rastet ditore të identifikuara pozitive po vijojnë të rriten, ndërsa vijet re se është ulur vigjilenca dhe mos zbatimi i rregullave të përcaktuara. Ndërkohë, kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në IShP. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 364 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 82 raste. Shpërndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv është si vijon: 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Kruj, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga 1 rast përkatësisht në Korç dhe Puk. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 9 qytetarë duke e quar numrin total të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1064. Në 24 orët e fundit, ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Në vendin tonë, aktualisht janë 571 raste aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Të nderuar qytetarë, nisur nga fakti se ditët e fundit po vihet re shtimi i rasteve në aktivitete biznesi, institucione publike dhe private, ndërmarrje me shumë punëtor, i bëjmë apel të gjithve. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është të ruajmë distancimin fizik, të ruajmë higjienën personale. Në këto kushte është domosdoshmëri mbajtja e maskës në ambiente publike dhe ku nuk është e mundur të ruhet distanca fizike. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetë izolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve.